Ma i vlefshëm është djali se ara. Dal djali jem pej burgit i gjallë, llogarite se as i yti nuk është më. Burra, lemna këtë punë, unë e kam e ndreq këtë punë. Ali, shko në varrim e të çoj fjalë. Hane, hane, hane. Sali, e di se malli është i dhimshëm. Veç ma i dhimshëm edhe ma i vlefshëm është djali se ara. O, s'mu jepi bre arën ti pisi. Ani. Se edhe po bi lek mor Adem. Ani mos ja jep. Merre një arë temen cilën dush, unë e marr këtë arë, çka bëj me ta punë për mu, kryesore djalin me nxjerr me pru n'shpi. Adem, e jep ti arën për djalë temin, a? Për një mik si që je ti, jo arën, po dhe gjallë të jepi. Hajde ta paça lon, marë. Hajde.